Gani Ibrailiu i kaloi gjithë vitet e regjimit komunist nën persekutim dhe survejim. Historia e tij është e ngjashme me shumë histori të familjeve që për shkak të angazhimit në radhët e ballit kombëtar dhe mëtej edhe për shkak të pronave që posedonin, ranë pre e persekutimit që në ditët e para të këtij regjimi. Ganiu ishte 4 vjeç kur arrestuan baban për herë të parë. Prej asaj dite, ai do të rritej me damkën e armikut të popullit. Derisa një dit, edhe ai vet do të përjetonte fatin e të atit. Data 8 gusht e vitit 1929 nuk do t'i shlyhet kur nga kujtesa Ganiut. Atëherë, ai ishte vetëm 4 vjeç. Arrestimi i babait, Mahmut Ibrailiu, do të shenjonte jo vetëm jetën e tij, por të gjithë familjes. Drama e tyre kishte nisur që në vitet e luftës, kur fillimisht ishte vrar gjyshi. Me 13 janar të 22-shit më ka vrar gjyshi. Ne jemi vrar më tepër në rajona armiqësore, duke qenë miqë të shefshat vërdacit. Të dish mirë të këtë. Edhe është vrar nga forcët e grupit pezës. Biles, kryetari këtij grupi të cilët ka qenë prit, ka qenë Kaja Karafili. Nëse ju e ja keni një gjuhë zonë, se ka qenë pak i një gjuhë më në amë kuptonë. U vra gjyshi, këtu filloj persekutimi më sëni. Baba ka qenë me balin komtar. Edhe në moshë 22 vjeç, ka qenë të përshkotu i shkomandanti Qara Kotironë Zivit Qesja. A në qëtu e përshkotu pa gjyqë. Për ne i pata pak borgjë mëslimit. Këto nërhymi mëslimit se të ishte veshë një dy vraset e cilët i kështë bërë dikus tjetër në fonarët e Elbasanit. Edhe babës kështë marrë pjesë me këtë vrasje. Edhe e falën. Masa ne. Në... Se këtu qëtu e përshkotu i, masa kështë falë mëslimit. Një vetë qesja. Po të them, me 8 gusht 29-ës ditë e honë, se i kom blogrit mrapa këta gjona, se në atë kohë kom qenë i vogull 4 vjeqë. Baba im u arrestu në provokacion të 2 gushtit. Akuzë gjohë e përvrasi. U dënu 14 vjetë, nga 4 e 8, në 8 nuk e di se sa të boni, se unë kom qenë i vogull në atë kohë, masë ne, burg pas burgu. Ja gjushin vetëm që mësë në fond kemi ra. Me i gusht 26-ës, e kësa e 76-ës. Edhe o donu, baba o donu, i më të vjetë, unë o donu, o nanë. Vitet kishin kaluar. Ganiu ishte rritur dhe bërë burr. Mungesa e të atit, që e kaloi jetën më shumë burgjeve, por edhe persekutimi i familjes jashtë, kishin lënë gjurmë në jetën e tij. Por askush nuk e kishte menduar se një ditë sigurimi i shtetit do t'i prangoste të dy njëherësh, atë e birë. Ishte data 1 gusht 1976. Kjo ditë do të shënonte edhe goditjen më të rëndë në familjen Ibrailiu. Ganiu thotë se akuza që i çoi në burg ishte agitacion e propagandë, por çështja e tyre ishte programuar prej hetuesve që të lidhej me çështjen e grupit që u dënua për helmimin e lopëve të Baldushkut, grup i cili mori dënime të rënda dhe ekzekutime. Ski nuk na kap në vend tjetër, se nuk u arrestuam për këtë. Po ski që na kapshin, se ishim u dam 6 me 6, 12. 6 e pranuan krimin, 6 nuk e pranuan. Edhe kështu ishte, ashtu ishin nostalarëta. Nuk të dënojshë në shtëpër. Mos në gjeshin nenin, gjeshin këtë nen, agitacion e propagandën. Kjo ishte nen rezervë që kuptoshë. Ditën e arrestimit, Ganiu e kujton si të kishte ndodhur dje. Tha dolem punë mjesta. Baba më tha mu kështu. Se u gjushin në rëmë në atë kohën. Ha e ha aparativit të peta sa të hash, mi gazë ha mu, dhe gazë e kishtë në atë kohë. Ha shpële kujti vengën heket. Nuk qërnojnë mërëna 10 minutash, ka në luka kam të mija, ma i men. Plot fuqish me qitë i automatikon, edhe më thë mas lëbis,
kurse aparativi i dhe i pistoletën, në ndërritori drejtori Tiranës dhe i pistoletën. Direkt 300 termajta, i me rëstu të 4, ishte bo ploni në 1999, të 4 i me rëstu nuk ka shku më tepër se i qerek ore. Ka që rëstime të shpeta e në bo. Që ne mësta mërëshim vetë, që se bobo ki, po të mërë dhe veshë në jonë, ndështuashim se ikshim. Do kishë që, su në 3 ditë më për para, 4 ditë, dhe po, a i 3 ditë para e arën nga Saranda. Se ikë në Sarandë me i shokë, me dy shokë. Pa shto. Somë qamë, mësë ne e janë, ne e më të natën bërë gjithë në natës, mësë bërë e janë drekë në qafë dhe grasë, mësë ne e të hëshë dhe herë, që më ka pëslu babë fërëndë. Ke kishë shokë Shqipërkovi, sa ke që ke anë tironë, ja ma menët, ka qeni lokali mirë, dhe ke kishë të Cipër, ke liqeni sa uvët. E janë pimë të, aty më harohë sytët me gjomë zajsë, edhe se na vrinte në merë dhe taksia. Ti ikim me taksi, i hashion e to. Hasharova syzët, aty ke gare dhe poshtë. Kemi majmë, e ja hashtë nuk më duen ma, sa shafë shumë. Se e dikshë i të më rastoqen, sa pa të një. E në më rastoqen mi. Hetuesia zgjati 5 muaj. Presionet psikologjike ishin të jashtë zakonshme. Dhe skenat, që shqitet çdo ditë në kohën kur mbahej i izoluar, ishin për Ganiun sinjale që e lidhin vetëm me fatalitetin. Po shkoj ke 5 muaj, presionet psikologjike ishin. A kupton? Po dhun, se shkoni pjesë jo. Por mua jo. Me të tjerët, unë kom pitë atë të tjerë. Shkoj kom pas shokë gjithë, thaj, këta që o dënun, dikush o dënun, dhe o dënun, për shkëtëm. Edhe tjerët o dënun, shokë, kurse ishte kjo hetosi, për shumë. Lorën një të natës, që ishtë në ropë më përshkatu. E kupta? Në këtë kohë, të mërëshin që është në hetosi. Ata ishtë lëkë kam që duash me hekra. Ke prasyshti, lëkë duash mrapa kam, ka me hekra të rrahu, rrinjo, rrahu, rrinjo, rrahu, rrinjo. Edhe këto të qiqin. E që është në hetosi, në ora një. Po pra, kushtë të tremtë dhe të tremtë? Kushtë të tremtë dhe të tremtë? Unë këm pasë i farë Andrea Monza. Ka qenë drejtore Albimi Bordit, e kom pas më krahe, kisha mërru më shkollë në Rusi, edhe këtu, e maj mëndë që ka, e, ky i higo edhe truni. Se fliste grus, bortiste, ka i shumë sa sta me e menja, sa i hash policit, pa i zonë hash këmë të zbërtasi, më se në qmeni. Tatjana, i higo truni e ti. Ka qitë me përshkatu, ma se ju qëtësu. Kanë tjena të ato dytë naftës, Milë të Gjikopulli dhe Koqa Plako. Vlaj Panajot Plakot. Ato u përshkatu, parastisi që kur i qitë me përshkatu, nuk e di se si që loja, a i nezi i cingare se ishim balë për balë me biruc, nezi i cingare, pa mërru cingaren, ke parasysht i lehë me hekë. E janë ka sapë të mërën. E janë. E dhe e përshkatohën. Ka që gjonë o zërën për tyre, e në tha e janë. Ikan. Edhe krimet, të flasim, se për nëzë do të flasë, i rruj pak rezervat, se të hashe dhe herë që s'ka moshën. Thotë babi lafe, nuk i di binje të tuja politike, se kërë shprëkhem na, asë i përna t'i vëllëkonet. Krimet dhe në vërhojgjës, nuk logaritën me këtë botë. Pra, krimet që ka bo Enver Hoxha jenë të pa logaritëshme. Pra, ka përshkatu të njerës që ishin e kërkojshin. Pas 5 muajve hetuesi, Ganiu dhe Jati do të dilin në gjyqë. Pre një mali me akuza, u kishtë mbetur në këmbë vetëm akuza, agitacion e propagandë. Gjyqë më ka bënë Tiranë. Me gjyqtarët Maninska, me prokuror Pire Suli. Gjyqtarë ka qenë atë Maninska, nuk e dija Ramo, këta më kanë gjuku. Me dënu 9 vjetë, po më kanë po 9 vjetë i gjysë. Baba o dënu, pra me. Babë në ka dënu, sa gush hakoni. Nëse po të njohështë, gruja për 3 hakonit. Se ne kemi mira grupë 4. Ka mra unë, kara baba, kara qëni halsteme, kara dhe i miko jonë.
Babo do në 11 vjetë. Ne shpi kam lënë vetëm nonën. Nona më ka vdek në, që e kam një me shpirt, në shkurt të 81. Më vdek nona, më vdek shoku një maj ngusht, i qonë ndaje, që për këtë qonim ka kam shpirt i ma shumë se për nona. Se e kam dash kaj shumë sa që sta mërmene, që e kam lojt në gjatë hëtosisë. Sa e kishe në kohës, pa ishe për arrestim. Ishte për arrestim, pa rujt. E kom rujt ka shumë sa së të mremeni. Shtatë vjetë i kom bo në spaq. Po surin e kom bo më qabë barit. Gjdo kam që kom qenë. Ose gjdo kam të vërgosër politik. Shqipëri ka qenë gjithmonë vdekje prorësë. Kaqë. Por, si minjerë, ose si galeri, që a fëbarit ka qenë shumë ma rëzikshme. Se qa bitëm, më falë, qa bitëm të se ishim pisha, borë e kishë mrenë në galeri. Ishë në galeri të tota, por edhe spaci, ja të jemi tërturu, kësho, në minjerë ma që njerëzore. Kush rëfizon në punë, edhe unë kom pjenë, nuk delëshëm, për shumë kom guqë, kom arrit, kom ne herë, ja. Po të rgojnë e dalë, se me si kujtim kjo, se mësëna e rujta vetën shumë mësëna e dalë, ka që me 2 majtë majtë të eqtë të dyshit. Mi jam lithë, kom ne 6 orë lithë. Në spaqë. Lithë për durëshme, ku të lishe ta? Ti bëshë durë salatë. Ja, shtylla ka qenë ka puna, pa. Mjerë ta ka këndu, e shtylla, e lishin, Biles, ju nuk keni parë, ishin sa rota vagonash. Plus i lishin, dhe në fund, por i veshin sa rota vagonash për peshë, që tokpuqin durët me t'jo në tokë. E rëpëzushin punën, sepse punë pa parë ishte, e në kush ka që t'punoj, ashtu se që punoj dhe në atë kohë atje, ato e t'mereshin shpirtin, ato e s'kishin lojnë në kelemëshë. Që është klevër më, në këmë vëse, këmë pa u firme edhe nga këta që këti. Ishte jashtë gjithdo lojë norma ku përnoj që mos do të një, ishte aje të vdekje. Ka qenë i tjetër të shi, s'pa e bëhem në matë, se s'kem dalë për te. A i deri kur nërkon dhe vagonin, e deri kur mëron dhe punën, a e në verëhojgjën nuk letë në fjallë, në faqë e tokë s'pa e sha. Dhe i sa kapë në të e qonë atë mërëllë, për të dënu se dënu për qonë mërëllë. Te e qyshin të shërqizme, ka i qenë shtangistë. Po ma maj me një shoki nga është në Beratishti, Baram Dërvishi, a Kalimburga dhe i. E këshin lëkë, plus e këshin lëkë, ishë këshin dë rrëta vagoni mëra po. Ka qenë i Lazer Marko. A shosht që ishë sullë më të burgosë, e shtoja sullë zonën ati. Sa e vrau rofeja. Pra, i kështë lihtë ti 2 rota vagoni, mrapa këtu, ke hekrat. Edhe i thash, a vash i thash, bram të ka shtërngu shumë kështë hekrat. Pre e saj, ha një gjokë të hamë. Futën nga rriha, se ja hoqë ati ha t'i vunë aty. Vetëm për këtë lape. Por, kështëllë në vunë hekrat. Prej torturave të burgut, Ganiu tregon se ende i ka të enjtura dhe të dëmtuara kyçet e duarve, pasi shpesh e lidhnin dhe e mbanin me duar lidhur për orë të tëra. A, duarët, po. Më falë të shumë do të rëkuj se të ngrejmë në kompë, se është ta i akto, ja, a shef kështë të i lirëshin me këtë pozicion, po më falë të i lirëshin mrapa, e kupton, me këte që mos t'jenë duarëshë, se po t'ishin duarëshë nuk të shtungojshin shumë. Ishë në stëllare ta, po, në këtë pozicion, po mrapa, me 12 gësht të 92, po, fix të 82-shit. Majmen edhe 2 vjetë mrapa, se i kraha ta kishin njështë përdërimit. Majmen edhe 2 vjetë mrapa, ku jem liru, këj kraha në dhem të shumë. Lirë 6 orë. Kur më kanë qohë mbjërosik, më kanë qohë 3 vetë. Dy polici kishe për krashi, polici mrapa se mos rëzona. Se ka shumë kishin torturu.
i tërtura jashtë zakonshme. Kishë dhimje, po kishëm i drejtë se ishëm mashare nuk në bidet fikt. Kjo ishte, kishëm i zemër të fort, nuk në bidet fikt. Kjo ishte e keqe, se kur bidet fikt, edhe të i lëroshin hekat. Po së në bidet edhe të fikt, ishëm të qoja, mashëm vetën shumë. Ka pas tërtura në burgë, mësim, mëroj punë 6 orë, mund për njëci për krash, të dy, një mikra, se të më qoshin në birutës, një ishte mrapa. Kur më qoshin në birutës, më gjithë në herët, ke parasysh dullin të sa shokat, të sa tiranës, më kujtoha se sa tira e fëkërësi, kër po dritët e kohën se ka të dek, dullin gjithë ata të më fërku të durët, mu se nuk ishe qa shifshe, kjo herë ishte bërë salatë, nuk ishe qa shifshe. Ishte shkatru komplet, kurse kjo ishte më ndryshe. Më qonë biros, më se ke pasysh. O të dënove i mu i biros në jetë. I mu i biros, i balenin lartë kishe. Fto dhe, me vdek. Duke pa vdekën në nërhojës, unë shifshe me syu në tem, se diqka do zbuste. Pra, kom qenë me të shokë në kavaj, ashtu shkohëm kavaj, ishim një dy shokë, u taku me të shokët jetë, ne imë për shemë në plakale, në plakale shumë, edhe maj menë se sot këtë diqka të zbutët haj, jetë në thaj shokë, e në këte pritë që zbutin. Masë në këte, shemën e sistemit, e kom di prafërsisht 2 vjetë para. Dhe e majmen, po në ledzoqe. E në ndishe gjithmonë konjekturat. Edhe kom qenë në pyll, e majmen duke hap të oktare. Po bereqavë se që që qenë dësnik, më që qenë burkeq. Se kaloj aparativi atë, se binte shpesh. Në këtë kohë, majmen, i kam thani shoku, kësh kuj regjim, kësh nuk i mësh 2 vjetat. Se si do rrëtullohet një jarët, kësh nuk e di. Po në një që gjithë mund në gjonë, kësh. Më kështë pas në gjuhë jone, për kështë qenë në qef. Këta më ka hënë, kujdes ha mu, mas fëllëka se së filan ditë, ke fëllëket lafëka. Edhe pak, e në loë gojtë. Po maj menë se kërë vdekja në Verhojgje, e aki sekretari komitetit partisë, se ata vishnë në atë kohë. Se për qeni qikët më apshikësh, në që këshmë da nga buru. Po maj menë, faik a meti ka qenë nga preza, e maj menë, bëshim lija dhe lija me vdekja në Verhojgjësë. Unë ishë unë me vëna të në rrishë e këshmë me pozicionin temë. Bojte ke bojte, pa mi shlo sytë nuk rrite. Dhejë ku mërojmë leja. E maj mena në ka majnë qëtimë dhe. Pse pyte kush është. Edhe kështë që, mësë në e dishtë, ndo në shushit. Gjonët. Gjonët.